Në shqiptarët, Ky është flamurtroni nga Kaçaniku, i cili pasi ka dërgjuar për projektin në rënjët, me shumë kuriozitet vendosi të bëjë testin e gjenetikës, i cili ndjek vijën atrore për të kuptuar prejardhjen e tij. Kam pas dëshirë edhe më herët të bëj këtë test, mirë po në Kosovë nuk ka pas kësë lloj testi. Rënjët atrore, të më thonë ADN-ja për rënjët atrore. Përqindja e kësaj, testit ADN-së që më ka dalë mua, është Eva Tramdeqi, që ka shtrirë më së shumti në popullatën shqiptare, të më thonë nga 25-30% e popullatën shqiptare e ka këtë ADN. Vendbanimet janë mes Nishit dhe Podgoricës ku ka shtrirë kjo ADN më së shumti. Si test, mostrat mirën me anë të pështymës ose në gojë, edhe analizat bënë dikun jashtë, në Kosovë nuk ka analiza këti testi, në Shqipëri, në region nuk e di, po këti testi më është bënë në Gjermani. Njërin ndër drejtuesit vullnetar të këti projekti është Alban Lauka, i cili thotë se këto të dhëna kanë saksi shumë të madhe. Si pas tyre, shqiptarët prejardhje në përqindje më të madhe e kanë nga fiset e lashtat të Balkanit. Me këto rezultate, mund të thuhet përfundimisht shqiptarët kanë prejardhje në shumicë, rreth 70-75% e parazve atëror shqiptarve kanë prejardhje nga fiset e lashtat Balkanit. Lidhjet më të ngushta janë me fiset e Balkanit perëndimor dhe qendror, pra mund të jenë fise ilire, dardane e tjerë, fiset pararomake. Si territor, pra bëhet fjalë për rrugët e sotshme shqiptare deri në zonën e Muras pak më tan Nishit. Nga kjo zonë kemi trashëgimin më të madhe gjenetike. Pastaj ka një përqindje më të vogla, ka rreth 5% linjave atërore janë me prejardhje nga fise gjermanike, 10-15% janë me prejardhje nga fiset slave, dhe një përqindje shumë e ullët, më pak se 5%, janë nga popujt për para e lirëve. Kurse, për shembull, prejardhje turke, se na pyesin shpesh, prejardhje turke në popullsinë e sotshme shqiptare nuk ka. Me popujt fqinj, kemi disa përbashta edhe disa dallime. Për shembull, përbashtat janë që gjithë popujt e Ballkanit kanë prejardhje edhe nga fiset e lashta ballkanike, edhe nga popullsi që u vendosën mesjetën e hershme dhe pak përpara, gjermanike, slave. Dallimi është që shqiptarët kanë përqindje shumë më të lartë nga ato fiset e lashta si ilirët e dardanët e tjerë, kurse popujt e tjerë, sidomos popujt slav, kanë përqindje shumë më të lartë të prejardhjes slave. Nga të dhënat e këtij projekti nuk ka dallime të mëdha sa i përket gegëve dhe toskëve. Dhe në qoftë se krahasojmë për shembull profilin gjenetik të gegëve, toskëve dhe popujve të tjerë në Ballkan dhe në Europë, dallohet shumë qartë që gegë dhe toskët janë afër me njëri tjetrin, shumë herë më afër faktikisht se sa me popujt për rreth. E njëjta gjallë për krahinat, ka dallime të vogla, cilat edhe na ndihmojnë për të kuptuar formimin edhe historinë e formimit dhe zhvillimit të krahinave. Po prapë bëhet fjalë për dallime brenda të njëjtas popullsi. Edhe prejardhja shqiptarëve të Kosovës është diskutuar shumë, por nga këto të dhëna sipas Laukës kemi vetëm një përgjigje. Edhe shqiptarët e Kosovës, si gjithë shqiptarët, në shumicën ndërmuese janë pasardhës fiseve të lashta të Ballkanit. Biles në Kosovë faktikisht përqindja e linjave atërore nga Ballkani i lashtë është pak më e lartë se sa mesatarja për gjithë shqiptarë. Shkon pra prej 70% që është mesatarja, shkon diku te 80% Kosovë. Kurse prejardhja nga fiset slave është pak më ulët, diku pak më pak se 10%. Kurse në qoftë se flasim për periudhat më të vona, shqiptarët Kosovë janë pjesërisht fise dhe familje të vjetra të Kosovës, që kanë më shumë se 400 vjet në Kosovë, dhe pjesërisht familje që janë vendosë 300-400 vjetët e fundit. Një po edhe këj grupi i dytë, kërësisht nga Shqipëria Veriut, po ka mundësi që edhe këj grupi i dytë ka prejardhje më të hershme nga Dardania periudhës romake. Edhe një diçka për Kosovën, specifike për Kosovën, këto teste shërbejnë edhe për gënjeshtrimin e disa tezave
të cilave u mëson historiografia serbe. Për shembull, një tezë që ata kanë shumë për zemër është se shqiptarë në Kosovë janë vendosur vetëm pas vitit 1700, kurse disa familje të vjetra janë serb të shqiptarizuar. Spekulime si këto me rezultate gjenetike përgjenshtruan shumë kolaj. Edhe mes rezultateve tona, kemi disa raste kur ndonjë familje, një autor serbe, quhet me prejardhje serbe, kjo familje bën testin gjenetik dhe rezultati i del tipik shqiptar. Vetëm na duhet më shumë rezultate në Kosovë, fatikisht, që nga përfundimet për familjet veçanta të kalojnë përfundimet për popullsinë shqiptare në Kosovë në tërësi. Të gjithë ata që janë të interesuar, si mund të bëhen pjesë e këtij projekti? Pjesëmarrja është shumë e thjeshtë, secili mund të bëjë një test ADN-je dhe ta bashkojë rezultatin me projektin. Kompaninë që i bëjnë testet e ADN-s ka shumë, ne vetë si projekt nuk i bëjmë testet, po ne marrim rezultatet vullnetarisht dhe i krahasojmë, i klasifikojmë dhe nxjerrim përfundime. Ne si vullnetar jemi të gatshëm t'ju ndihmojmë zgjidhni kompaninë dhe testin që ju përshtatet ju dhe në fund edhe të japim disa përfundime për prejardhjen, si për prejardhjen tuaj familjare, po edhe për lidhjen me popullsinë tërësi. Faqja jonë quhet rrënjët.com dhe mund të na kontaktojë gjithkusht, po ndoshta më kollaj është përmes Facebookut. Faqja e Facebookut quhet Projekti Rrënjët. Aty mund të na shkruani dhe ju orientojmë se si bëhen testet dhe si mund të merrni pjesë në projekt. Projekti Rrënjët, i cili ka të dhëna të shumta, shihet si një mundësi e mirë të përdoret nga studiues të ndryshëm.